Urgjentisht të formot një ekip ekspertësht dhe të punot në sanim të lëshimive gjë ndërtim të segmenteve rrugore që janë në fazë ndërtimi, shlo njohësit të infrastrukturës rrugore. Duhet të dihet se sa do kushtoj gabime dhe cakto datët e reja për përfundim të ndërtim të autostradeve në lindje dhe për të vendit, thonë për televizionin njëse një, profesori universitar Vullnet Paloshi. Nevojitë të formot një komision ekspertës i cili do të regojë se si janë bërë të lëshime dhe për qëfar e qësue ka ardhur dhe rritë e shtyria, thateve, zdo shtyrien në kupton shpenzime shtesë, me keqe është se ende nuk është vendosu se si do vazhdojnë punimet dhe kur do përfundojnë ato. Pra dajkë o sërojmë se nevojitë të formot komision që me së do për logarisë dhe sa mjeti financiare dhe nevojitën për ndërtim të autostradeve. Para dy dytve, Ministri për Transport dhe Lidje, Goran Sugarevski, publikoj se do nëvojitën bi 20 milion euro për sanim të lëshimeve të bëra gjënë dërtim të autostradove nga Miladinovci deri në Shtip. Sugarevski deklaroj se është gjetur një dokument me të cilët kërkot plotësim të marveshjes me antë një aneksi për vazhdimin e ndërtim të këti segmenti rrugor. Ovoj dokumentë Ky dokument bën të ditur se në prill të këtij viti, vetëm disa ditë para fatit të lëshimit të përfundim të autostradës Miladenovci si Shtip, ministri për transport dhe lidhje i qeverisë së kaluar ka informuar qeverinë se nuk kanë përfunduar 32% të punimeve të rrugës. Pra, këto kanë pasur një uri për lëshime, ndërsa para publikut i kanë fshehur këta informacion kjo informacion dëshmon se i gjithë investimi prej 206 milion euro është realizuar në shumë lëshime. Nga partia opozitare vëmëro dë pëmënej më hojnë akuzës se këto lëshime janë bërë, për fajtë të tyre dhe apelojnë publikisht të deblokot puna e ndërtim të segmenteve rrugore, sepse si që thonë, punë ndërtimore kanë vazhduar deri në ditën e fundit, ku partia tyre ka qenë në pushtet. Për balje televizive për këtë tem patën Ministri Aktuali Transportit, dhe ish ministri për katës në emisionin debativ Klik Plus në televizionin njëste një. Ish ministri për transport dhe lidje, Misaj Lovski theksoj se për shtetit duhet të angazhot dhe të punoj në ndërtim të autostradëve, e ju vetëm të ankot se ka pengesa dhe probleme gjatë realizim të punimëve ndërtimore. Nëse ka diçka të babaz apo nësë është konstatuar sa si e pa nevojshme, atër do isha pajtuar me ju. Absolutisht duhet të bët revizioni plot në të gjithë institucionet, por jo në mënyrë pa ushallet të thuet se autostrada ka gabime dhe asgjë nuk pëpunot, kur në fakt në teren pëpunot dhe pse me tempo të zvogluar. Për autostradën kërqov ohër dhe Miladenov shtip, hetim hapi dhe Prokuroria publike në emrin e koduar trajektoria, ishë funksionar nga rkonse me marveshje për ndërtim të segmenteve rrugore, e kanë dëmtuar bugjetin për 115 milion euro, sepse vetë për e kompanive realizuese Sino Hidro nga Kina ka qenë kurdisur. Në këtë ras, si akuzuar i parë është lideri vëmëro dë pëmënes Nikola Gurevski. Më pas ishë Ministri për Transport dhe Lidhje Emile Jana Kjevski, i zëvëndës kërë Ministri Vladimir Peshevski dhe një funksionari lartë i vëmëro dë pëmënesë.